Kryeministri i Indis Narendra Modi po qëndron për një vizit në Kiev gjatë ditës, në një vizit ku ai do të takohet edhe me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky, e pritet të shtyjë përpara një marrëveshje për të dhënë fund luftës me Rusin. Modi po e paraqet veten si një person që mund të ndërmjetësoj paqen, ndërsa pushtimi rus i Ukrainës ka nisur 2 vjet e gjysëm më parë, e javët e fundit, Kievi po kryen një ofensiv në territorin rus. Asnjë problem nuk mund të zgjidhet në fush betejë, tha Modi para vizitës, duke shtuar se India mbështet dialogun dhe diplomacin për të rivendosur paqen dhe stabilitetin sa më shpejt që të jetë mundur. Ai është kryeministri i parë i Indisë që viziton Ukrainën, që kur të dyja vendet vendosën marrëdhënie diplomatike mbi 30 vjet më parë. Modi tha se planifikon të diskutojë për planet për thellimin e miqësisë mes Indisë dhe Ukrainës. India u përball me kritika nga disa shtete perëndimore pasi Modi u takua me presidentin rus Vladimir Putin në Moskë javën e kaluar, ku madje nuk munguan as përqafimet. Vizita e tij përkohej me një sulm vdekjeprurës me raketa të kryer nga Rusia mbi spitalin e fëmijëve në Kiev. Ky sulm u dënua nga Bashkësia Ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara veçanërisht kishin shprehur shqetësime lidhur me vizitën dyditore të Modit në Rusi, pasi Washingtoni e shenjë New Delhin si shtyllë të rëndësishme të strategjisë së tij për të parandaluar rritjen e Kinës. Në atë kohë, Zelensky përdori fjalë të ashpra për vizitën e Modit, duke thënë se ishte një zhgënjim i madh dhe një goditje shkatërruese për përpjekjet e paqes, kur shihet lideri i demokracisë më të madhe në botë duke u përqafuar me kriminalin më gjakatar të botës në Moskë në një ditë të tillë.